E ndëruar familje Gashi, të ndëruar miqtë të Shamir, të ndëruar pjesëmarrës. Dje me datë 18 tetor marrëm lajmin e hidhur për ndarjen nga jeta të Bajram Gashit, Shahirit, rapsodit të mirënjohur kosovar. Bajram Gashi lindi me 27 gosht 1946 në fshatin Baj. Ishte i biri i nënës Mehreme dhe babaj Trejgjës. U rritë dhe u dekuar një familje të pastër shqiptare. U rritë në një familje me edukatë në frimin e dhe dashurisë. U frimzua dhe u kalit me vlerat të lartë të kombëtare, duke trashëguar këngën folklorike qyshtë e ri. Fshati Baja të rrisin me emrin Bajram Reqa. Rreth kësaj treve e të rrisnin Bajram Gashi, kurse treva të Kosovës e quonin Bajram Baja. Pasa Bajram Qysheli mori rrugën e Gurbetit për të dalë në ndihmë familjes së madhe Gashi. Por edhe pse ishte në Gurbet, ai kudosh paloste folklorin ton të pastër burimor. Gjatë pushimeve verore dhe dimrore, pasa Bajram merrte të pjesë në dasma hëngje, kudo anë kanë trojeve tona. Bajram Baja filloi të këndon të Qysheli. Ka kënduar me shumë rapsod nga Kosova, për më së shumë t'i kishtë në krah të këngës bashkëshëtarin e ti, Hajdin Limen. Pastaj këndoj me djemë të vllave të ti, Skenderin dhe Habibin, si dhe me djalin e ti, Zymerin. E dikur edhe me njipin e ti, Taulantin. Edhe ja rriti të lënë këngën e ti të titulluar tre brejzë në këngës së bashku. Bajram Baja ishte njëri mi vlerat të lara të kombëtare dhe atëtare. Lisi ti i barë në bikoki rrinë të ashtë bukur si kur bora e barë në marës shqiptare. Bajram Baja ashtë bukur i këndon të këngët e pike legendare si të mos ka hinët e mujzë dhe halilit. I këndon të vargjët e lehusës së mërësisht të gjashpistës. Që sa kur këndon të jep të përshtypin si kur po i sheh të gjallë legendat e këshnikve. Ajo që ka ishte shumë madhështor dhe karakteristike basis Bajram, ishte humori ti pastër autentik dhe autokritik. Dhe sa herë lëshon të sharkin nga dora, fillon të tjergëton të pranishmit me humor e batuta. E kishte dhëntin nga Zoti, këngën dhe humorin. Sa që ishte në gjendje në çdo rast të nxjerrë humorin si pas ambientet që rrethonte. Pasa Bajram shpesh u morë në pyetje edhe nga pushteti atëhershëm serb për këngët e ti patriotike. Si shumë rapsod të kombit ton, edhe Bajram Baja ishte halë në sy për okupatorin serb, sepse kënga juaj për mes televe të sharkisë runin historinë ton kombitare. Ju ishit vetë historia, ju ishit vetë frimzimi, ju ishti frimzimi jonë për të luftuar për lirinë e dheut, sepse na jepnit vullnet dhe kurajo për të quar në vend amanetin herojve tanë kombitare. Sepse kombin ton i kam bajtur në këmbë një këngë lahute, një tel shakije dhe një nul e djepit. Bajram Baja përveç këngëve epike legendare këndoj edhe shumë këngë për herojnë të kombit ton, që nga legendat e deri se fund bi këngë për herojt e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pasa Bajram ishte tekstkruas i shumë këngëve folklorike, shkroi shumë këngë për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, si për komandantin legendar Adem Jashari, kënga luftës së Blacës, këngë për Kumanovën, këngë për Bellanicën, e shumë këngë të tjera që do të ndesin të pasqyra në arkivat e folklorit tonë burimor. Pasa Bajram ishte tipik shahir me këtë kuptimin e fjalës. Ishte mikbetës, bujarë dhe shumë original në lojnë e ti. Ishte i vetëmi shahir që asë në herë nuk e mërtën në thashatëme e kritikët e rapsatëve të tjerë, por duke e ngërkuar humorin vetëm vetë vetës. Të rralë lindë në rapsatë si kur Bajram Baja. Pasa Bajram pas vetës la 6 dhe me një vajzë, la pas vetës shumë lipa e strëmipa, mesa strëmbesa, la pas vetës një familje të mare e të shëndoshë, që do të kujtojnë çdo herë me krenari. I dashur pasa Bajram, sot këtë ditë, në mëndet të tori, ka nërë shumë miqë e shokë, ka nërë rapsod nga të gjitha treva tona, ka nërë shumë adhoros të tu, që të adhoruin atë shumë, ka nërë që të japin lam të mirë në fundit.
por vetëm fizikisht, sepse disiplinisht do të mbetesh të sari pasqyrë në kujtesën tonë, do të mbetesh i pavdekshëm në historinë e folklorit tonë për i morën, e ne çdo herë do t'i kujtojmë këngët dhe mohën tënë të pastër, do t'i kujtojmë batutat tua të mira, i dashur pasi bajram. Sot për të përcjellim të mbuluar me flamurin kuçëzi, për të përcjellim me flamurin kombëtar që aq shumë e dashte e aq shumë i këndove, po të përcjellim si shqiptare, sepse ti u lindë shqiptare, u rritë shqiptare, këndove dhe frimoreve vetëm shqiptarisht. E ndëruara familje madhe Kashi, sot për ndahemi vetëm fizikisht nga Pasi Bajrami, sot për japim lëmë të mirën e fundit Pasi Bajrami. Të jeni krenar me veprat, shëmbëlltyrën dhe bojarin e Pasi Bajrami. U presh në pace Bajram Bajo, të qofti letë dhe u tokës erbrore, që atë shumë i dashte e atë shumë i këndove. I këndove më së gjysëm shekulli, në gushlime familjes në barë farafisit të Bajram Bajës. Lam të mirë Pasi Bajrami. Bye.
Ven bre halir do gjerton,
акурди удрам наш господин мирал. Полден до дянизем лютен до дефтуем, и си под гальну дьевом. Едет гражник граждан му коканкон, диван он и муя когалай. Едет моды притиков и прикоту, грозоти хепире гефтом. Von Gavillore din Magesit, ne pagetit mai multe ciocinia, ne papag iudar pălzute steșoi, amice loze în iuda potrilat, ne iruri loze în uștria pomoni, e de culmi cu vești cu iagan com, răb de mietu pritu piscop, nu ia iuda în loze în uvelat, Vă preiude te-am gabon, ne halli yoga iri foarte con, ne vai preiude din zime o amin, ai cui doge bolno da și ea, ne pasi mui he pasi o ge gerson, ne va tu un bod eu să pohi medal, ne jola în jodar progrova nabil, ne si vred de o liciu dârșa pe bon, ne vor mărzi în muia cu gabon, Jos por foge cartigil pois foi, e por mustege da dion tu pi, e mierio de olbre antile. Bismillahirrahmanirrahim.
Takon Zotit i cili me Kur'an na ka treguar se vdekja nuk është fund, por vetëm kalim nga një bot ku jetojmë përkohshëm për tek tjetra kur do të jetojmë përgjithmonë dhe kur do t'i takojmë tanët. Siç ka thënë Allahu në Kur'an, thumma ilejna turja'un, pastaj te ne keni për të kthyer për të jetuar përgjithmonë. Kurse për çdo rast është për të përshëndetur i dërguari ynë Muhammedi alayhi salam, të cilit edhe pse ishte krijesa më e lartë, edhe atij e lërë më neve Allahu i kishte thënë innaka mayyit, se edhe ti o Muhammed ke për vdekur. O Allah i madhruar, lutemi që në zemrat e familjarëve dhe në zemrat e dashamirëve të zbresësh kuptimet e një fjale dhe të rrjedhësh nga gjuha tyre të thonë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Që ne të Zotit jemi edhe të kaj kemi për të kthyer. O Zot i madhruar, mundin e ardhjes së gjithë këtyre njerëzve dhe këndimeve që u bën këto, kthej të gjitha këto në shpërblesa për shpirtin e Muhammed Mustafa, të familjarëve, të shokëve të tij dhe të gjithë besimtarëve të gjallë të vdekur, e në veçanti për shpirtin e të ndjerit i cili sapo u varros këto. O Allah i madhruar, si ti ke bërë që ai në këtë jetë ta barte një emër të festës, emrin Bajram.
dhe ai e kthente çdo ndjenje në ndjenjë gëzimi për tjerët, atëherë dhe ti me rahmetin tënd, me mëshirën tënde, ja Rabbel Alemin, dhëja gëzim që ndresin e ti të përheshme në ahiret. O Allah i madhruar, mundimin, djersen, sakrificat që kanë derdhur prindrit tanë për të na rritur, për të na edukuar, për të na mbajtur në vijën tënë të drejtë, gjitha ato sakrifisa bëj shkak që ata të gjitën xhenetëve tua të larta dhe bëj shkak që ata të falen për gjinat e tyre eventuale. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Në emër të familjes të rahmetliut, ju njoftoj që pamja është 3 ditë prej nesër. Allah është përblyer gjithë. Ne-am
Ai văzut că nu e nimic, nu era frumos.
Se e vangushlime. Hajde be, ajde. Ska jam nevoj poj pier me pon vet veti. Zoti do shtosh sholo per jela xhave. Zoti lëf në ashtë Allah në gjenet e pasumës më ziti. Zoti lëf në ashtë Allah.
Ditën e mirë, faleminderit. Thank you.